Olha os áreas que você conversa, mano. O abismo está aqui. Isso é gaur, isso é na gambui. É para me achar um perspectivo para eu achar para os outros isso. Um guicho até chegou, faz me dizer dessa tarde. Para fazer um dia de comentar, dá para não dar uma pausa e cá tinha que ver. Eu cá tinha ligado a sol, se faz isso uma com o Vizmi. Cá tinha tido a chegar de Roma, tinha pelo menos uma posta. De... Nem que é mil para a peça de ver, foi um fabrico de par. Mas fabrico de par é o Harbor Exit. Mas de um dia de um treino de cadra. Era o motivo que me havia marcado junto comigo, ainda o Lobos. Não foi um bocado de ver, de uma unha em ar. Nem que é me cá para a sete. Para o cinco dias de ver, mil dois em cima. Se lembrando, que é um fator na sua dívida, ou seja, par, ou lá. Não tinha de bola, não. Bem em fluxo. Pesa de gente de janeiro, em bola no ordinho, eu glui por aí chumbo à pedra, a mim não é difícil, não é bom não ter ligado. Eu andino origina famílias, origina famílias das quase por dia, né? De um para se ter babos, tem de tudo, ainda está a ver, que tudo ali de tu, é de mim, minha orquestra sinfonica. Se você tem mais de 20 pares com um Viena, para pagar um certo da Viena, se metade de mim, dou um Silvete e estou do Tugger Ministro lá dentro, que organizou, e vim com um certo da Viena, metade de mim. Eu dou isto em Mary Massa, no meu domingo, de tudo. Mas quem é um lado? Eu vou ter que passar, para ver, porque... A dia me ardhen tuj kemi inauguru dy sala kinemaje. Mendoj që sala më të mira në Shqipëri për funksionet e fundit që ka. Dhe këtu ne fillojmë gjithmonë me dokumentar të vogël. Falni se s'kam përgatitur, se do ishte shumë emocionale të japishim mua do 10 minuta ta shihni se çfarë ka bërë transformimi i njerëzve që ju na motivonin. Dhe sa më shumë na motivonin ne, kaq më shumë bravo. Se asistencë do marrë me vete, veç ëndra do më prapëmë me moralitet. Këto, falë se më shumë. Të dyja të tyja janë të rejtë dysa. Janë dysa... Janë dysa la... Edhe krau pjede dhe kë krau. Përveç të adhen që kemi njësim. Një kom thonë që po e po e po e po. Po, pa tjetër... Po pare se të temë të tonit... Ta vzirë dhe jërë kërë volë të i tërgojnë një detajë. Një më qikë shuar për detajë. Edhe ky për shembull këtu është banjo e grave dhe kam bërë shohun Erman. Sepse ka filluar tek mua. Edhe e kam rrisë me thonë drejt Rafa Palas Erman në zonë fort dhe më ka lidhur me kohën. Puna tonë do të ishte një bum për Shqipërinë, për të fundin tonë. Se e gjithë Europa ka vetëm dy vende që e kanë bërë këtë biznes në Spanjë, kryesisht edhe shumë pak pjesa e Turqisë, por Turqia më çik më të mbyllë më hermetik. Edhe më. Dhe në qovë se me hymë të trek, Shqipëria të komunimin është deri 400 km, do të arvoj deri për masa në ndërkombëtare, do jemi pakushit. Dhe unë po pretendoj që me ndimën e juj të ullëm në tavolinën e gjithë bodës, që aty ullëm posedon të deri. Dhe mas në Shqipëria nuk e kam në deri, kam bion 400 km dhe kam pakushit. Êshtë një biznes që më qkoj në... Mrena 4 vjeqarit të tretë, të qkoj e 4 milioner, brënda 4 vjeqarit të tamën, të shkoj të ndërë. Do, unë do kisha të shirë, për me pa pak grupën e kombit, ose të qoja pak dhe e tek Ademja Shari, që ne e kemi vendosë me shumë emocionën të vetë. Qofse ju keni mund si 2 metra, mund një pak të metra. Dhe kjo është shumë e gjatë, ma se se keni kohën me... Rruga kombi të ke qytër? Jo, rruga kombi të shkete, po në të të tepi të qytër, në sekojnë e ta. E ke mbyllë gjë, e ke ju kujnë. Jam njërë zë gjithë që mi skërojnë mu. Sipër ka 5 fabrika, ku në rëthimi punëtorë, dhe ne këtu në këtë zonë, jemi zjeruar në Gramsh, këmi bërë 2 fabrika në Gramsh, edhe 1 fabrika tjetër në Prejnës. Jemi fut në venet më të bashkë.
edhe po vazhdojmë pesim, të ashtë kemi fillu një investimin në ligë, fabrikën 10 malishe, më nëjmë që dhe atje do hapim janë 6-700 venë të malishe. Kjo është vjetina kooperativës, në? Mensa, aty kemi shkollën, aty kemi shkollën tonë që pregatisim kuadrat për teknologji shqiptare, edhe për një gjithë pjesën e fabrikës. Luç, këtu se këtu janë njëmi punëtorë, a? Njëmi punëtorë. Sigurisht në sezonet në vrysh në të gjithë verës marrë në desfi, edhe për i shumë një, në kam dy bajra dhe sotjetit, njëra është ta me ndjesë e prezendonë një tjetër së të shkot një Austri, tjeta është një me ndjesë edhe të nëjnë një mund të nëjnë bashkë me gradë në kapanet. Dhe du t'i mësoj me njërinë e punë,